أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم على خير خلق الله أجمعين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين إلى يوم الدين. Vëllezër të nderuar, besimtar shumë të respektuar, me lejoni fillimisht ju përshëndes të gjithëve me assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu. Dhe e lusë Allahun Azza wa Jall që këtë takim para namazit drekës në ditën e diele. E lusë Allahun të baraka wa ta'ala që me këtë datë 16/6/2013 i madhi Zot Gjelle Gjelaluhu të na jep ëmbëlsinë e imanit dhe të na mundson që të na zemrat tona stabilizohen me din dhe me iman. Ai ka mundësi, prandaj i lutemi dhe i përgjerohemi mëshirës, rahmetit, fuqisë dhe ndihmës së tij. Të nderuar vëllezër besimtar, jemi me pjesën e tretë me ngjarjen e Musaut alayhis salam, që vërtet është një ndodhi, është një ngjarje grumbull ndodhish që i ka ndodh Musaut alayhis salam, një ngjarje tepër madhore që vërtet secili besimtar e gjen veten e vet dhe ka dëshirë me e eksploru jetën e tij, me ndëgju me vëmendje peripetit e tij dhe më kanë në nivelin më të lartë të mundshëm se si ky njeri i madh, ky pejgamber i Allahut Azza wa Jall, njeri për të cilin vëllezër të dashur, përveç ummetit ton Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, nuk ka ummet tjetër më i madh se ummeti i Musës alayhis salam. Domthon ju e dini se në ditën e Kiametit para Allahut Azza wa Jall kanë me dal pejgamber të cilët kanë me pas vetëm një përkrahas. Ka me pas pejgamber që kanë me pas 2, ka me pas pejgamber që kanë pas 3, ka me pas pejgamber që asë një njeri nuk e ka besu. Ftyrë toke, as plak, as i ri, as gru, as fëmi, as një njeri i vetëm nuk e ka besu pejgamberin e Zotit. Për këtë arsye dietarët e llogaritin Musën alayhis salam njërin prej pejgamberëve me pasues apo me mbështetës apo me musliman, ma mirë me thonë, pas Muhammedit sallallahu alaihi wasallam me numër më të madh se sa pejgamber tjerë që kanë qenë para Musaut alayhis salam. Kështu që sot vëllezër të dashur do të flasim në pika të shkurta, për shkak se edhe koha, por edhe është e pamundur në këto minuta kaq të shkurt me fol për ndodhitë e Musës alayhis salam, se ka ndodhitë shumëta. Jam i bindur se ndoshta deri për Ramazan mundum i përfundu me lejen e Allahut ndodhitë edhe disa detaje të cilat disa i din, disa nuk kanë pas rast me i ndëgju dhe me i lexu. Për këtë arsye e kemi këtë prezencë të mrekullueshme ku na jemi të obliguar ndal nga dal me izbrit obligimet tona karshi xhamatit ton. Vëllezër të dashur, Musa alayhis salam pasi që i ndodhi që rastësisht e mbyti njërin prej të afërmëve të Firaunit, e mbyti jo me paramendim. Vrasja ka mundësi më kanë 2 aspekte. Një aspekt mund të më ka me paramendim. Njeriu e përcjell hasmin e vet, e din kur del, e din kur kthehet, i rrin gati edhe runa Zot del e vret. Kjo është vrasja me paramendim. E ka studiu mirë, e ka incizu mirë, e ka përcjell mirë, edhe nëse ka dekën, s'ka çare pa e vrah. Por nëse s'ka dekën, plot janë shku me vrah, dikonin në vrah vet. Se dekën se ka pos, ai ka pos dekën kë. Musa alayhis salam nuk ka dal me vrah askandin. Dhe kjo është njëra prej karakteristikave të pejgamberëve, se pejgambert Allahut nuk kanë vrah njerëz. Përveç në raste lufte, transmetohet se edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në një rast prej rasteve e ka godit me shigjet njërin prej armiqve dinit islam në një prej luftrave që i ka zhvillu. Ama me dal kështu me vrap, me përçashtje personale, përçashtje ku ta dijune ndonjë konfliktit familjar apo ku ta dijune, nuk ka ndodhur që pejgambert sepse kanë qenë të plot moralin e tyre, edhe njeriu i cili
ka frikë Zotin nuk qënë dorë ndaj njeriut. Pa marë parasysh për ardhin e tij, pa marë parasysh në kushte normaliteti, është haram dhe është i shenjt gjaku i çdo njeriut. Pa marë parasysh besimin e tij. Kushtet në të paqes, kushtet normalitetit, kushtet të marrëveshjes dhe të mirëkuptimit është ndaluar me prek pasunin, nerën edhe gjakun e askujt. Pa marrë parasysh fenë e tij, pa marrë parasysh besimin e tij, sepse Allahu Dhul Gjelal kërkon prej neve mi respektu këto rregulla dhe këto ligje. Musa a.s. kur ka dal, nuk ka dal pe pallatit mbretëror me vrah kërkanin, këto duhet me pas parasysh. Ka dal me këqyr se si po jetojnë Beni Israilit. Edhe duke pa pe islartë dy vetë janë duke u rraf, janë duke shkëmby njëri tjetri grushta. Edhe as shumë po rrahen sa që njëri është të myt tjetrin. Ju ka afru, atër ky cili po don me ndru jetë, ky ka qenë prej ka orë në hadith, ka orë në ajet min shiatihi, prej përkrasëve ti, prej familjes ti. Është prej Benu Israelve, se Musa a.s. ka qenë Benu Israel. Benu Israel, në kohën e Firaunit, nuk kanë gëzu asnjë të drejtë. Të gjitha drejtat ju në konë të mohume. Edhe ka pos drejt Kiptiju, apo pjesëtari familjes të Firaunit, kanë dënë me vra pa i dhonë përgjithësi kërkujt. Runa zët me morë nderin e kujna do, cilës do femër të prej Benu Israelve ka pos të drejtë, si mbas ligjeve të në atësoj kuhe, sepse këta lloj njerëz janë cilësu dore 3 e 4 e shoqënisë. Këta nuk kanë kur fart të drejtë, veç me ju bo hyzmet pushtet mbajzëve të Egjiptit asoj kohë. Që ke ka qenë e drejtë e tyne. Edhe të dashurit e mi, a i tash po lyp ndim prej Musës a.s. Musa a.s. ka qenë i fuqeshëm, edhe tash kur hyn zakonisht ndodhen vrasit, edhe në kushte normalitetit të përditshmërisë, jo i një dëshmitar, ndodh njëri hyn me do dikonin, ai që hyn me do dikonin pikrisht ai psen. Vritet. Pse tu mundu me mbrojt filanin, ai goditet. Ose runa zot, ai pola e ti e tretë, cila s'ko fije, as pës afërmi, as pës largëti, nuk ka kur fa lidhje me rastin fjall, lind armiqësia tash mes atij i cili është në revanshim, mes atij i cili është tu e myt, ose mes atij i cili është afër me zgjësu osmën e tij, lind armiqësia tash mes polës tretë edhe polës atij i cili o fitimtar, nëse me bën me thonë këtë duel. Kështu ka ndodhur edhe me Musa a.s. Musa a.s. ka hi me i do, edhe kur ka hi me i do, në shumicën e rasteve, këto na mëson edhe përvoja edhe përditshmëria, kur hyn ti dikonin me do, me automatizëm, nëse nuk përdor pak forcë, nuk mundesh me i do, ose ma mirë hiq mos he, sepse ki me pësu vetë, ose nëse ti ta mërmenja mundesh me i do, ki autoritet, ki orë, atër e ki obligim me hi me i do. Por nëse ka mundësi me ndodh problemi maj madhë, ato veç Zoti e din xhelle xhelaluhu. Ka hi, edhe kur e ka kap me largu, kush që e largon nuk ka. Ky njeri po bërtet, ky po klith, ky është në zërë për jetën e tij, po don me përfundu jeta e tij, atër Musa a.s. e ka kap për gjoksi edhe ka shty satje. Por thënë dietarët, atë shumë ka qenë i fuqishëm Musa a.s. sa që kur e ka gjujt në një pjesë tjetër të anës të rrugës, me automatizëm ai ka përfundu i vdekun. Edhe tash në vend se ky me falenderu Allahun azza wa jall, se pështoj pi vdekje sigurt, ky po bërtet dhe po ik, po thot që Musa a.s. po tenton me na vrah. Edhe njëjti person ka shku në sigurim, nëse ban me thonë, edhe shku anku për Musa a.s. për shkak se të nesërmen i njëjti ka bo probleme. Edhe Musa a.s. tash e ka mbyt njerin pa të drejt, me një fjalë që të popullet e na gastarja apo gota, jo është me të ndorë, jo është thy ndorë. Nuk ka shku ma të qëllim, ndodhin kësë lloj raste, s'provon Zoti. Për këtë arsye shumë është interesant, jeta pejgamberëve të dashurit e mi. Nuk ka jetë e pejgamberëve që nuk është sprovu ata pejgamber të Allahut. Me ato sprova që na sprovohemi. Madje janë sprovu ata me disa sprova që na nuk kena as mundësi me i paramendu, as nuk kena mundësi me i përjetu, sepse na nuk kena të gatshëm u ballafaqu me to.
Se Allahu Dhul Gjelal njeriu po e gatuj ka mas pore, po e pregadit ka, me prit sprovën tani po e sprovoj ka. Pas ka mundësi sprova me ardh njeriut pa u pregadit. Qoftë vdekja të afërmit, qoftë runazet ndaj bela, qoftë runazet ndaj diçka, pa u pregadit. Për këtë arsye Allah Azza wa Jall njerëzit më shumë të që i ka sprovujën pejgamber, se ata i kanë pas imanin më të madh. Kanë pas mundësi mu ballafaqu me sprova. Dhe të dashur të mi nuk ka pas mundësi tjetër përveç se me u largu prej vendit. U largu prej vendit, edhe këtu dietarë të nxjerrin një urtësi interesante, thonë që na muslimant, komuniteti musliman, duhemi pas njerëzit tanë në secilën sferë të jetës, sepse ai njeriu i cili ka jetu në pallatin edhe në afërsi me jetën politike të Firaunit, ka qenë pjesëtar i familjes Firaunit, por ka qenë besimtar i Allahut, i cili e ka fsheh besimin e tij edhe nuk e ka ditë kërkohë që është musliman. Edhe atë informacion ka rrjedhë vetëm nëpërmjet kësaj dere, sepse Musa a.s. as nuk e kish ditë se në ato momente Musa nuk ka qenë pejgamber. Nuk i ka zbrit Musa a.s. shpallja. Pejgamber tek mas 15 vite është bo Musa a.s. Por çfarë do thonë dietarët se kur e njeri në sigurt, atëherë çfarë do plani që thurin armiqtë e Allahut? Muslimant e mbrojnë vllaun e vet. Muslimani nuk e shet vllaun e vet. Muslimani nuk e tradhon vllaun e vet. Muslimani nuk e dorëzon vllaun e vet të dur të shkaut. Kur? Muslimani nuk e bën këto. Ai i cili e tradhon vllaun e vet, ai i cili e mashtron vllaun e vet, ai i cili ja u dorëzon armiqve vllaun e vet, ai nuk ka fije imanit të Zotit xhalla xhelalu. Edhe nëse i fol 5 vakte, edhe nëse kryen haxh, edhe nëse krejt, po bashkëpunon me armikun e vet, kundrejt vllaut vet, atëherë pse folet ai? Dietar kanë thonë se Allahu ka thonë Kur'an, inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Vërtet namazi njeriu e pengon për veprës të keqe. Në gjatë luftës kur ishim në ÇK, kanë ndodhur, na kanë thonë që në anën e serbëve ka bosnjak që edhe po folen edhe po luftojnë me armikun. Na ju kemi thonë është i barabartë, si ai që është armik i joni se ai tjetri, ke donë në anën e kundërt, ti je i barabartë me shkas, ki kur fa argumentet të Zotit xhalla xhelalu, trok plumi si ty se ato tjetrin. S'ki ti s'ban ti me bashkëpunu me armikun tënë kundra interesave të vllaznive tu. Çfarë muslimoni ti je? Kur ti bashkëpunon me vllaznit, me armiqtë tu kundrejt interesave të vllaznive tu. S'ka këtu kur fare, për këtë arsye të dashurit e mi, ai nuk ka mujt me duru, pa ardhur me i kallëzu Musa a.s. Edhe ka ardhur shpejt, i ka thonë largohu se kanë marrë vendim ty me të likvidu. Pse ti ja u ke prek njerin, ja u ke vron njerin, ti ju ki hak këtyne. Plus në pushtet, ju e dini, nëse një shkollë u rreziku jeta e tij, një katun ka shku poshtë për një shkollë. Për një polic, vllazni ka me 10 katune që i kanë ndjek shkijet, me 10 katune. Kjo është shumë e vërtetë është. Çashtu ka ndodhur. Çka është Musa a.s. Kush është Musa? E kanë fjalën në vizionin edhe në top listën e Firaunit në krahasim me njerëzit e vet, me ushtarët e vet. Ai ta ka djeg, veç pse ai nuk e ka ditë që është Musa a.s. çaj Musa për të cilin e ka po ëndër. Ai fëmit me 10 vjet i ka prej, ndjep i ka prej. E s'peta myti Musën a.s. Po çush nuk ka myt? E asgjëson, e mbyt. Ka pos raste edhe na jemi përjetu, sidomos na gjenerata që na pak ma e vjetër se gjenerata më e re, katunët kanë shku poshtë për shkak se një uniformë shkaut ka ro për tuke. Kjo është shumë e vërtetë. Edhe katunët tana, edhe ka pas plot raste që ushtarët e UÇK-s nuk kanë pas mundësi, kur far mundësie për me asgjësu armikun vetëm për shkak se ka pas masanej fëmijë, e gra, e pleq që në konë durët e tyne, e për mos mu rreziku jeta e tyne, kanë pështu pastaj jetat e qetnikëve, la'anehumullah ila yawmiddin. Kështu që vëllezër të dashur, me qëllim për afrej që të na se na kena përjetu, se kjo ka mundësi të dashur të mi dhe shiqani, domethënë interesimi i madh i pushtetit të Firaunit për me asgjësu Musën a.s. Edhe të dashur të mi, Musa a.s. pa një pa dy largohet.
nuk është mençuri stuhis me i dalë për para. Stuhia është ai uragani i madh, ai tornado, këto janë emra që i vënohen. Aja stuhia ka emrin. Vjen, është gjendje katunet, qytetet, lagjet, të tana me i bo gërmadha. Nuk ka trimni me thonë unë jam i zoti. Unë jam i fuqishëm në i dalë për para. Kjo nuk ka trimni. Trimni është me gjetë mënyra mu shmong deri sa kalon çaj popull të thotë vurmak i madha, çaj hallakome modhe, çaj tornado nuk ka lufta. Se lufta nuk ka 24 orë, vetëm luftë. Po ka mundësi shkon 72 orë, shkon 2 muaj ditë, s'ka bam skris kërkon. Por kur është momenti i krizës të madhe, s'mundesh ti me nol, largohu, tërheku. Çto Musa alayhis salam ka vepru? Është tërhek. S'ka pas fuqi. Halo si ka zbit shpallje, a i pedin se Zoti është një, se pejgamberi të Allahut edhe para se mu bo pejgamberi ka qenë besimtar të Zotit. A i pedin, po pe adin edhe fuqin vetit. Çka jep kjo me kuptu për neve? Jep me kuptu për neve vllaznina, nuk kena fuqi, tash me shpall luft armiqve dinit islam. Në pedina, po fyet Kur'ani, po fyet hadithi, po shoh pejgamberi i Allahut, po merret në përkom deri muslimanëve, po shitet gënjeshtra si e vërtete, po prezantohet tradhtia si burnie, po bën punë të liga në emër të emancipimit të sene. Ti nuk ke kur fuqi ekzekutive, atër ka dalë mos i dil kësaj stuhie, prit një njov, dit ka përcejnë të sene, e kur ftofen senet, tani masa ne vinë senet venin e vetë. E Musa alayhis salam i meqët. Për këtë arsye dietar kur thonë pse Allah azza wa jalla ka zgjedhur pejgamber, se puna po pejgamber kanë qenë të meqët, nuk kanë qenë debilla, nuk kanë qenë njerëz që se kanë kuptuar realitetin, kanë jetuar ata me aktualitetin. E na nuk jetojna shpesh herë, na nuk jetojna me aktualitetin. Që kjo problemi jonë. Kur kemi na probleme, po mor parasysh a me pushtet, a me rrethona, a me runa zot, me interesat qarqeve të ndryshme, kemi problem, s'munum na me bojt. Shqiptaria s'ka mujt kur me bojt të senet, çka sot jemi të u bojt. Atëherë çka na vllazni shpesh na mungon edhe çka vizioni. Pse na mungon vizioni? Se na nuk jena të ditë ku jena të jetu. Musa alayhis salam e ka kuptu. Është i vetëm, çka do të më bëj tash? Tash Musa alayhis salam për me mbijetu, për me ardh momenti derisa të vjen shpallja e Allahut, duhet Musa mu të rjek prej skene. Edhe u të rjek. Ku mu të rjek? Largohu, dil në egzil. Prandaj është edhe ligj i çdo lëvizje për të ndryshu zullumin edhe për të largu të keqe prej toke, puna por du të mu të rjek për ati venit. Ju e dini edhe të në viteve të 80-ta, viteve të 90-ta, pjesa më e madhe aktivistave jënë të rjek për skene. S'ki ti fuqi mu ballafaqu në vitet e 90-ta, po të kish fshi shkau, mëre. Po të kish fshi. Mençuria është ti mu të rjek. Qofta janë 1 vjet, 2 vjet, 10 vjet. Të rjeku pak, të rjeku. Njerëz, unë jam i bindur, e kom thonë sa herë, pa e thamë edhe këtu. Me na pas morë neve Miloševiqi me të mirë, kur na s'kishëm pranu mu largu shkapi këtuit, shqiptarët. Kur? Po Allahu dhul Gjelal është i madh, shqyshur se ja ka qu këtë mene. Po ja ka qu menën me na vrojë, me na masakruë, me na dëbuë, me na nënçmuë, me na persekutue, me na burgos, e tani populli u qu. Se shqiptarin me morë me të mirë, që të kështë pos shkohën pasha zëtin, kësajti të kështë ti të rotë ku që për të bëjbe, kur ti mi thonë, kur gjë që me të pijat kuqe, po të në bo zullum, ne i që ishëm pula, shqiptarët i kanë që pula, e ju kanë ble birra, e ju kanë bo lej hizmeti, kjo është shumë e vërtet është. E për këtë arsye të meqëm, e njerës të kauzës, gjithë munin të meqëm, po më pasysh është kauza islame, asë është islame, e njëta vijë është lazni. Vesh njëti këto duhet. Për asaj që njeriu e bën për një ideal caktum, nuk e bën për hatër të Zotit. Se punët janë të njëjta, lëvizjet janë të njëjta, veprimet janë të njëjta. Shiqani Musa alayhis salam. Unë ashtu po marr një paralele shumë interesant. Unë do të bëj krahasime, jam të bëj analogji mes kohës tonë që kemi kalu edhe kohës të Musës alayhis salam. Sa ai ka pas qëllim, ka pas ideal. Cili ka qenë ideal? Ai me nxjerr popullin e vet prej hizmetçarëve me i çun në Palestinë me jetu. Që ka qenë qëllimi i Musës alayhis salam. Nuk ka qenë qëllimi i Musës tjetër. Ja. Edhe ai që shiqani, kjo është edhe e njëjta me neve. Për më neve pavarësia, veprimtarët ton është dosh më të rjek për një kohë caktuar. Pe i komandantit ton legjendare, të poshtë ton janë të rjek për një kohë caktuar. Pse? Pse kjo ka qenë mençuri. Mas pori do të më ngrit vetdia. E për të ngrit vetdia do të murujt lideri.
E Musa a.s. ka dosht me fut një vedije në popull. Cila ka qena? Se ju duhet më konë rap Zotit, jo rap Firaunit. Jo duhet më konë rap të Allahut. Zoti ju ka krijuar për xhenet, ju ka krijuar për xhenem. Ju ka krijuar lon djegse me shku mu koll në xhenem. O populli beno Israelve. Ai në men. Qysh jo sa nivelit pa përgjithësi jeni duke jetu. E ka munu Musa a.s. E për këtë arsye i meqëm u tërjek për një kohë caktuar. Dietar thonë u shkute me dijeni. Ktash është këtu një detaj tjetër, shumë është interesant. Tërjekja e Musës prej skene. Tham nuk është trimnijas, nuk ka burnime i dol stuhis për para. Se s'kiti fuqiti mu ballafaqu me stuhi. Atër Firaoni e lypi plom për plom. Ku ja merr kemende që ka mundsi Musa a.s. Shef, nuk mujti me gjet. Nuk mujti me gjet, por nuk ja harroi. Ju tha, sikur se sot që është, kur njeri lypet për shtetit, në çdo kufi e ka vendimin për mu burgos, për mu arrestu. Edhe tha, kur ta takoni këtë njeri, tha ju duhet me më arrestu se ky ma ka vro mu njerin tem. Edhe Musa a.s. u tërjek fshehtazi, u tërjek në mënyrë strategjike edhe u largu. Kur shkoj te populli Medjen. Tash janë këtu dy mendime dietarëve. Mendimi më i madh i dietarëve thonë ka shku te Shuaibi a.s. Mendimi më i madh. E kanë argumentet e veta. Mendimi tjetër, i cili është një numër më i vogël, thonë u shku te populli Medjenit, por nuk ka shku te Shuaibi a.s. Se në atë kohë nuk ka jetu Shuaibi. Tash janë këtu dy mendime dietarë, secili ka mendi ato argumentet e veta. Thonë pse? Se me paskon Shuaibi a.s. gjallë, kur nuk e kish lon populli vet pa e prit në mënyrë burnore Musën a.s. Pse? Se Musa a.s. kur ka shku te populli i Medjenit, nuk e kanë prit mirë. Madje nuk e kanë lënë as mu afru te bunori me pi ujë. Ja banxhit e prit ner, ti mushum kufet tëna, ti mushum shishet tëna, ti lojna teshat tëna, tani vjen ty raudha. Plus ato dy vojzat cilat kanë qenë të plakut, ato në Kur'an ka ardhur të plakut, dy vojzat e plakut. Tash dietar thonë që ky plaku ka mundësi më kon Shuaibi a.s. që ky plak ka mundësi më kon një njeri devotshëm, besimtari i Allahut azza wa xal. Edhe tash thonë, çysh ka mundësi më kon, plus thonë, popullin Medjen e ka shkatruar Zoti xhel xhelalu. Edhe tash, kjo i bie nëse Shuaibi a.s. ata që kanë pështu me Shuaibin 100% nuk kanë musliman. E musliman puna e parë kanë edukat. E puna e parë muslimoni ja ban gjin shumë e rën. Edhe shumë e respekton. Puna e dytë që muslimoni e rën ja ban gjin edhe respekton është edhe gruan muslimoni shumë e nderon. Nuk lejon, edhe kjo është traditë e muslimanëve. Nuk lejon musliman nëse në një vend, qoftë kru, qoftë qeshme, mu afru mas pari burrat me pi ujë tani gratë. Ja, muslimani thotë ka dalni, mas pari kanë me hi gratë me pi ujë, se gruja ka, do të thotë, nuk i ka ato aftësit edhe ato mundësit që i posedon gjinia e kundërt. Atër gjithmonë muslimon e kanë ndëru këtë. E qysh kanë ndodhë me kohën e Musës a.s. që ato gratë kanë me të fund, madje Musa a.s. mu interesu, ka thonë, pse ju të fundini këtu? Pse s'po të hini, nuk në alojnë, thot, na presum ka 6 orë, këtu desa këta i kryin qefet e veta, këta burrat këtu, edhe Musa ka qenë i fuqeshëm, edhe jenë dy transmetime që ka hi me dhunë, edhe i ka step të tjertë, i ka largu, i ka frigu në kuptimin se kush do që i afrot unë këtu e qky, edhe mendimi tjetër se i ka bind me fjalë se largane se do të duhi këtyne bijave me ju dhonë mundësi për me imbush ato knatat e tyne, edhe të dashur të mi pa një pa dy të dy ato motra kanë shku të plaku, tash qoftë Shuaibi apo qoftë plaku, në varësisht prej mendimeve që e kemi, kanë shku dhe kanë kërku që kylle tjetë kujdestari jonë sepse ti e plak, edhe është një njëri jabanxhi e i ka dy cilësi që është burri mirë. Cilat o baba jonë i kanë thonë, cilësia e parë është i fuqishëm, e cilësia e dytë është shumë besnik. Kur nuk na ka këqyr. Edhe kur kanë ecë, nuk ka leju Musa a.s. ato qikat me ecë për para Musës. Pse ka mundësi shejtani me thonë këqyr për para, që qaki për para. Po qka? Kanë thonë ju dyja esni pas meje, edhe me fjallë ju më kallëzu pes mrapa, ju më kallëzu ka po shkani. Për këtë arsye muslimoni e nxjerr këtu tash edhe një mësim tjetër. Nëse runa Zot,
Gjithçka ka mundësi. Gruaja nuk ka mirë po nuk ban me ecë pa kujdestar. Kujdestari i grus ose burri i saj, ose baba i saj, ose doja i saj, ose migja i saj, ose është vëllau i saj, ose është djali i saj, që është i moshërritun, nuk bën gruaja me udhëtu pa mahrem, pa kujdestar. Tash njëri më thëjke, një ditë thëjke, ja bën thëjke se i kena tash aeroplanat. Qysh thëjke? Unë dhe ke qesë në aeroport në Prishtinë, delë dhe ke në Frankfurt, boba i vetë e merë. Miri, thash. Erë unë azat mu prish, thash aeroplani, tu shku për Gjermani, edhe të thujnë ata duhet urgent me ateru në Beograd. Kush del në Beograd me ta pritu? Qiken, apo nusen, apo aren, apo nonën, apo motrën. Kush del? Ose unë azat i bjen të fekt, kush e kopë. 2-3 sahat ko më konë e vetmume. Nuk është nënçmim femna me ecë me mahrem, o vllazni. Këtu të na po thënë është nënçmim se gruaja duhet me ecë vetën. Por nuk është në dobin edhe në interesin e saj, në integritetin e moralit saj me ecë vetën. Për këtë arsye, nëse runa zot sprovohemi kësaj lloj raste, se jeta është e gatë, gjithçka ka mundësi me bovaki, dietarët kanë thonë, do duhet ti me ecë përpara, ajo më konë mrapa teje. Nuk bën me ecë për bashkë, kështu krah për krah, as nuk bën me ecë ajo përpara teje, sepse ka mundësi ti më bë fitnë prej saj. Kjo ka mundësi me ndodh, raste lufte, raste emergjente, Allah ka me madhe, situata është e tensionuar, nuk dihet sa po shkon pasuri që thot populli, atëherë në raste kritike, në raste emergjente, do duhej me ditë musliman se si është kështu. Pastaj edhe një rast tjetër. Shpesher ka mundësi njeriu më konë me gruën e vet, ose më konë me motrën e vet, ose më konë me nonën e vet. Edhe është një vend pa njohur, për shembull është një vend jo besimtar. Është një vend ku nderi dhe morali i femrës shitet. Ka raste, ka vende, ka shtete. Çysh duhet me vepru, çysh do duhet. Madje është mirë me pas një trajnim special se si duhet në taksi me hi dhe se si duhet me dal pi taksit. Kjo është një mase jemi në fund të dashur të mi, veç një detaj të shkurt për janë dhonë. Kur vllazni, nëse jeti me gru, ose je me nonë, ose je me motër, ose je me hall, ose je me një të afërmen tonë, cila është femën, mos lejoj ajo e para me hyp në kerr. Kur? Pse ka mundsi desa hyp ti, ai i jep gozët edhe ecë, ta merr. Aptan. Edhe kundërta, kur del shpej, kur mos leja që ti me dali pare, pa ja do të me dali para. Kjo është rregull që do duhet secili me mësu. Nuk e kena na pse na nuk kena mbes në femnat tona. Ja. Na këto e bojna se kjo fe, Zoti na ka mësu. Edhe ato që e thash, hypti në aeroplan, edhe del ti tërkush, e vërtet. Po ka mundsi prishet aeroplani, ka mundsi me posta i sulm terrorist, ka mundsi. Edhe grabitet aeroplani. Çka bëhet me ato femna ato që janë? Ajo nis për më shku për Berlin, por duhet më shku ballaki në Moskë. Ata e quajnë rifat. Kush del atje, kush e pret ato? Për këtë arsye respektoni vendimin e pejgamberit alayhis salam. Ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ajo e cila udhton vetëm pa mahrem, ajo është rrezik me hub besimin në Allahun dhe pejgamberin e tij sallallahu alaihi wasallam. Në rivajet tjetër ka ardhur, ka thonë ajo e cila e njeh pejgamberin Muhammed alayhis salam për pejgamber vetëm nuk ecë vetëm pa mahrem. Fjala është femna nuk ecë pa një burr, qoftë ai burr le të jetë burri i saj, apo le të jetë baba i saj, apo le të jetë axha i saj, apo le të jetë doja i saj, apo le të jetë vllai i saj, apo le të jetë djali i saj. Varësisht prej afërsisë që e ka, sepse kjo është nderi dhe respekti që është dhënë integritetit plot që e gëzon femra. Këtë integritet e ka obligim me garantu edhe me rujt edhe me sakrifiku. Për këtë arsye ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, men qutila dune irdihi, ai cili vritet të munu me mbrojt moralin e gruz vet, të nonës vet, çikës vet, bijes vet, fa huwa shahid, ka më shku shahid te Allahu. Ai cili vritet runa zot, vjen dikush dën me ta dhunu, Allahu ya Rabbi nuk na sprovon, ya Rabbel alamin, te ki obligim me mbrojt nderin e saj. E ki obligim, madje ki obligim me mbrojt nderin e muslimonëve. Për shkak që jetu udhtu, edhe e sheni çik me shami po e sulmon dikush, edhe po bën hajgar me ta. Çfarë do të bëj muslimani? A me nej duar thota, ti ki obligim me parandalu me fjalë të mira, ka dal ruju, se aja nëse se ki kur që e ki motër muslimane, edhe ki obligim ndaj saj. Po dhe nëse nuk është me shami, e ki obligim me i dol në krah. Të
faktën me e hjekni përgjithësi për supeve tua. Për këtë arsye ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, mos rrini në rrugë, mirë po kur të rrini në rrugë jep jani hakun asaj. Njëri prej komenteve, çush më jep hakut, ka thonë me hjek të keqen edhe me i dhon krah punës mirë dhe veprës të ndershme. Allah e din mas mirti, u mundova me të rjekni paralele mes lëvizjes së Musës alayhis salam për ta përgatit kauzën madhore për t'i tërjek Benu Israil prej Firaunit, edhe jetës tonë të cilën e kemi përjetuar një pjesë të madhe, pra jetën nën sundimin e egër serboslavëve, se si domethënë e njëjta strategji ka ndodhur tërjekja për disa qaste nga skena, se kështu kanë vepruar edhe pejgambert e Allahut te baraka u taala. Mirë po njëti do të duhet më kon për hatër të Zotit, ai që ka për hatër të Zotit, Zoti ka më bë ma'mur në dunja e natën e varrit dhe ditën kur kena me dal para tij. Allahu na forcoft e na ndihmoft, e inshallah sot në javë do të flasim se si u kthy Musa alayhis salam dhe si takohet Musa alayhis salam me Allahun në kodrën Tur. Domethënë ai nuk e ka pa, mirë po e kanë dëgju zonën e tij, pra zonën e Allahut Dhul Xhelal, edhe hyrja dhe takimi i Musës alayhis salam me Firaunin mas 15 vjete. Është një detaj shumë interesant. E lutem Allahun azza wa jall ymër me na dhon që na këtu pastaj dal nga dal me i prezantu tek kjo. Pra kjo është pjesa e tretë e Musës alayhis salam në sharimet dhe komentet tona që jemi duke apo këtij pejgamberit të madh të Musës alayhis salam. Besoj që deri në Ramazan me lejen e Allahut do të përfundojmë historikun për ta. Sot njëve është pjesa 4. Zoti ju shpërblef për vëmendje, ma bëni halal o i madhi Allah, aty ku kemi qëllu na prana, kurse aty ku kemi gabu ja Rabbel Alamin na fal, edhe të metat tona na imbula, edhe mundësana ja Rabbi me u pëndu dhe mu këthy në udhën tane. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.